vërtet tash unë as besoj shumica qytetarët e Kosovës nuk kanë prit që pikërisht në këtë periudhë mas stabilizimit ose që më thon akomodimit Zotit Kurti në pushtet, në qeverisje do të ketë një ikje kaq në numra kogjo fiksus të them. Edhe atëherë edhe tash ikja e të rinjve edhe njerëzve nga Kosova përdoret për politikë dhe un kisha me thonë që nuk është mirë që përdoret për politikë, sepse realisht, si pas do të dhonave që une i kam ikjet, janë shumë madhoja nga Serbia, nga Malizi, nga Shqipninja, edhe jo nga Malizi, nga Serbia dhe nga Shqipninja, përsa qërështë, se sa në Kosovë. Ikjet edhe kërkesat për azil nga Kosova janë madhë vogla në rajon. Me gjithat, hala. Duhet pasur për asysh që ata kanë pra liberalizimin, kanë pak më të letë, se të shkojnë dhe edhe të qëndrojnë në të zezë nëse ka nevoja atje, sepse nuk duhet një vizë për të dhëtuar, dhe gjithashtu e dim që në fakt një pjesë e madhe e ikjeve janë edhe nga jugu i Serbisë që janë shqiptarë nga Lugina e Preshevës, që është një pjesë e konsiderueshme atyre që ikin. Dhe kërkoj një jetë më të mirë në Gjermani dhe shtetja. Nëse bomi gjem pragmatik ikjet, shkumjet e trive për me si krah punë, për me ly punë, në përëndim kanë forcu faktorën shqiptarë dhe nuk e kanë dopsu asë njëherë. Sepse ekonominja, baza ekonomike është ajo që japë fuqi, do të thëtë edhe politikave komtare, edhe shtetit, edhe ushtris, edhe zhvillimit ekonomik fundi. Që Kosova ta është i pretë për shambull mërgimtarët ose mërgatën e Kosovës, të cilët logaritet se mund t'i hargjojnë, do të thëtë gjatë 1-2 mujve rreth 1 miliard euro në Kosovë. Dhe remitrinësat, por afërsisht janë që aty dikun rreth 1 miliard e ma shumë euro. Prandaj... Ma shumë janë në fakt. Sigurisht ma shumë. Deri në 4 miliard. Me rrota realisht e fuqizon shtetin edhe kombin. Kështu që une nuk e marë, nështëta nuk jam demografe dhe nuk merëm shumë me politikat e migracionit. Por unë mendoj se kjo veç sa na bon matëforët se nuk na likështonë.